Mirë, rikthehemi edhe tek një herë edhe tek gjykata kushtetuese, aty ku zoti Tauland Balla, si përfaqësues i majorancës, po mban fjalën e rastit. Kujtojmë që po mbahet seanca e fundit për shkarkimin ose jo presidentit Meta. Ndjekim procesit, ashtu siç parashikohet edhe në ligjin për organizimin dhe funksionimin e gjykatës kushtetuese, të gjithë ne kemi detyrimin, përfshirë presidentin e Republikës, përfshirë partitë politike dhe kushdo tjetër, të ruajmë ato që do ta quaja një heshtje institucionale. Derisa gjykata kushtetuese brenda afatit 30 ditor, por brenda afatit 30 ditor është vendimi shoqëruar me arsyetimin përkatës. Kështu që mendoj që i gjithë ky proces ka qenë një proces shumë i mirë dhe i shëndetshëm kushtetues për cilësinë e demokracisë në Shqipëri. Dhe unë mendoj që çdo deklaratë e imja apo e kolegëve të mi, apo çdo palë tjetër e përfshin proces. Nuk do t'i bënte mirë çuarës deri në fund një procesi që unë e quaj është një fest për demokracinë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Shkelu ku bën ligjin duke ngritur një komision parlamentar. Jo, nuk e ka shkelu.